Un jan mira skola i var i shotit në reshës. Mu mu ka put asistenca të ka kur falë drejtet. Jam veti pesti rëp. Vetëm shpresë kam posë këtë asistencë. Edhe kjo është nërprej. Për arsye se ku e tek unë nuk e di. Kam vetëm 200 metra tokë për frëm. Kam 4 kokra dhij. Edhe unë nuk e di se si i bëhet. Shpia është e pa banueshme. Ka 15 vjetë që ka dalë jashtë banimit. Mua e fëmija më kanë frikë të futën mërën. Mua se di se kam e shkuat shkullë bëjë bëthira se si, që të bëhë.